Zotin Eziri, zoti Kurti kishte doli me një letër drejtuar vendeve të Quintit, edhe ata me disa pika, në 5 pika nëse nuk gabohen, duke u nisur nga kërkonin sovraniteti, drejtësia që të merr hapat e duhur, që më njëherë prokuroria të filloj të merret me personat të cilët, identifikimin e personave të cilët kanë e bën dhunën, ushtruan dhunë ndaj përfaqësuesve të KFOR-it, ndaj gazetarëve, kështu me radhë deri tek zgjedhjet e ardhshme të reja. Si u duken ju këto pika dhe me ato që kërkoi takim urgjent në Bruksel mes palëve? Zoti Kurti tha që nëse nuk kemi intensifikim të dialogut, atëherë nuk do të ketë marrëveshje. Si u duken këto pika? Krejtësisht legjitime dhe legale edhe kërkesat e Kurtit në planin që ofroi, por edhe tentimet e ti që të zbatoj ligjin dhe kushtetutën e Kosovës në tërë teritorin e saj. Pra këtu është, tu pajtove me ambasadorin se ka 100% të drejt Kurti. Si që ka të drejt të të bëjë një paralele, Maqedonia e Veriut të quhet ashtu si çdon, ose Maqedonia si të quhet ashtu si çduan. Mi po, kjo e drejt, në fakt nuk vlen edhe aq kur bëhet fjalë për marrëdhëniet ndërkombëtare, kur bëhet fjalë për marrëdhëniet midis shteteve, kur bëhet fjalë për atë pikturën pak më të madhe që ne mbase nuk e shohim, por ashtu e kanë qasjen fuqitë mëdha. Pra në këto konteste ose këto probleme ndërmjet shtetesh, për herë është shteti më i dobët që pson. Ai që pson. Për herë shteti më i dobët ai që duhet bëj koncesione. Ne kemi rastin e Maqedonisë Veriut. Kati tash do ta ndryshoj për zdyti herë kushtetutën për shkak të zi çështjeve historike që nuk kanë fare lidhje me integrimin dhe bashkimin evropian. Dhe tani Kosova është në pozicion të atill asimetrik me Serbinë. Kosova është ajo që kërkon njohje nga Serbia. Kosova është ajo që kërkon vend në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Kosova është që kërkon vend në organizata tjera ndërkombëtare ku e bllokon Serbia. Kosova është ajo që kërkon njohje nga vendet që nuk e kanë njohur, midis cilave edhe 5 vendet të bashkimit evropian. Pra është Kosova në një situatë ku ka të drejtë, mirë po, e ka pa tjetër të bëjë koncesione. Dhe ky përketësim i marrëdhënieve, i raporteve midis Kosovës dhe vendeve të bashkimit evropian me shtetet e bashkuara të Amerikës, mendoj se është një dëm i cili do të nevojitet shumë kohë për të riparuar dhe do të reflektohet shumë negativisht Kosovës. Ne kemi pasur tendenca edhe Maqedoninë e Veriut që qeveritë saktuara të shkojnë kundër bashkisë ndërkombëtare, edhe pse kanë pasur të drejtë në ato që kanë insistuar. Pa drejtësia, nëse ne flasim me fakte, ne do të japim drejtësi.